Ibrahim Hoxha, gjyqtari arrestuar mbrëmjen e së hënës nga policia e shtetit me urdhër të prokurorisë së krimeve të rënda së bashku me të birin dhe dy persona të tjerë, duhet të ndryshonte një dëshmi trashëgimie. Hoxha ishte gjyqtar i një çështjeje civile me numër 545 regjistruar në gjykatën e Tiranës në muajin nëntor të vitit 2014. Kërkues në këtë proces ishin Dritan Jazendxhiu, Lide Jazendxhiu, Selami Jazendxhiu, ndaj Adela Lazajt dhe Donika Lazajt. Sipas policisë, Dritan Jazendxhiu do të ishte edhe përfituesi pronave në bazë të një testamenti gjyqësor të një dëshmie trashëgimie të lëshuar nga nëna e Donika Lazajt. Në regjistrimet e policisë dhe të prokurorisë, gjyqtari Hoxha dhe ndërmjetësi në Vruz Gajda kanë folur për një gjashtë duke ju referuar shumës 600.000 lekë të reja. Procesi kishte nisur që në vitin 2014, por ishte shtyrë në mjaft seanca nga Hoxha. Për të zgjidhur konfliktin gjyqësor, padisi Dritan Jazendxhiu kishte kontaktuar me në Vruz Gajden nga Berati, një ish efektiv i policisë në këtë qark. Në këmbim të dhënjes së vendimit në favor të Jazendxhiu, të është rënë dakord që palët të paguani një shumë prej 600.000 lekësh të reja. Këto para po dorëzoheshin mbrëmjen e të hënës në rrugën Gjergj Fishta në lokalin e Gajdës, ku i pranishte miqtë Jazendxhiu. Parat do të shkonin tek Ledian Hoxha, djali i gjyqtarit Ibrahim Hoxha. Sipas policisë, Gajda dhe Ledian Hoxha janë takuar në veturë dhe më pas kanë hyrë në lokal. Pasi të merreshin parat, ishte parashikuar që vendimi të jepej më datë 3 maj këtë të martë. Në momentin e ndalimit të tij, policia i gjeti një shumë prej rreth 600.000 lekësh të reja që po dorëzoheshin, si dhe një automjet Mercedes-Benz me targa AA005NC, si dhe 4 telefona celular. Në flagrancë, policia arrestoi gjyqtarin Ibrahim Hoxha, 57 vjeç, të birin Ledian Hoxha dhe po ashtu një nga përfituesit e pronës nga procesi civil që gjykonte Hoxha. Në flagrancë, policia arrestoi edhe ndërmjetësin e kësaj afere, ish efektivin e policisë së Beratit në Vruz Gajden, 48 vjeç, banues në rrugën Sadik Petrela në Tiranë. Të gjithë personat tashmë ndodhen të arrestuar në ambientet e drejtorisë së policisë së Tiranës, ku pritet të qëndrojnë deri në dhënien e masës së sigurisë ndaj tyre.